E tani për të folur më shumë mbi variantin Delta, por edhe heqjen e karantinës së detyrueshme në Angli, jemi në një lidhje direkte me mjekun shqiptar në Londër, njëkohësisht specialist i shëndetit publik, zotin Laidon Shapo. Zoti Shapo, përshëndetje, faleminderit që jemi ne sonde. Përshëndetje, mi mbrëma, faleminderit rutesën. Më lejoni të pyes, si do të administrohet doza e tretë e vaksinave anti-Covid kundër variantit Delta, duket se kjo është tashmë teoria mbizotruese për të siguruar mbrojtje ndaj këtij varianti? Është e vërtetë, Delta është një variant që e kemi shpjeguar çfarë tip varianti është, po të bëja një reminiscencë me kohën time të rinisë, do ta quaja variant zbori. Është një variant i cili është mjaft i adaptuar që të veprojë shpejt, të skanoj popullatën, të gjejë xhepat e pavaksinuar, të gjejë popullatën e cila ka bërë një vaksin ose grupe të tjera risk dhe t'i vërë ata përballë cikletit të simptomatologjisë më të shprehur, të shtrimave në spital, dhe këtë e kemi parë në një sër studimesh të bëra këtu nga Public Health England, nga Shëndeti Publik Anglez. Është parë që 23% të të shtruarve janë me këtë variant dhe kanë qenë plotësisht të vaksinuar, ndërkohë që 58% kanë qenë me një dozë. Një studim nga qeveria e Izraelit faktikisht vuri re që ishin 60% ata të vaksinuar me dy doza Pfizer, çka na bën të besojmë që megjithse gjasat janë dhe të dhënat të gjitha nga të gjitha studimet e grumbulluara janë që personat e vaksinuar me doza ose ata që kanë kaluar infeksionin dhe kanë bërë një dozë, aq më mirë dy doza me distancën kohore të mjaftueshme për të dhënë këtë lloj boosteri të kujtesës imunitare. Tani po mendohet dhe Pfizer ka aplikuar për dozën e tretë në ato grup mosha dhe në ato grupe risk të cilat po e ndjek dhe qeveria britanike në të ardhmen e afërt. Bëhet fjalë për një booster dozë të tretë, jo të popullatës, por të grupeve të caktuara, të cilat janë duke u studiuar, cilat grupe dhe cilat janë të grupe faktikisht, por një dozë të tretë po mendohet të aplikohet aty nga vjeshta. Sekur nuk është akoma e kthjellë, nuk është e qartë. E qartë. Në fakt, ky variant Delta paraqet rreziqe dhe nga tjetër edhe risi, por çfarë na pret në sezonin e ri me këtë variant? Fakt është që numrat e rasteve, të paktën në Britaninë e Madhe, por është parë edhe në vende të tjera, janë rritur në mënyrë eksponenciale, jo si në valën e mëparshme të janar shkurtit, e cilë është gjurua me një lockdown, me një bëllje të gjatë, shumë ujore, por është parë që ka një rritje të rasteve. Rritja rasteve nuk është gjëruar me rritje të shtrimeve në spital, me gjithë se këto shtrime janë shtuar, por dhëtë kemi parasysht që rasteve të rënda, fatalitetet dhe qëndrimet për kohë të gjatë, për një sërë arsyesh dhe të teknologjisë që është ashtë në dispozicion dhe të mjekimeve dhe trajtimeve dhe të eksperiencës të stafëve mjekësore dhe të kujdesit shëndetësor, nuk është problematike si më përpara. Por, të gjitha vezët nuk mund të vendosim në shportën që me qënëse një pjesë e mirë popullatës e ka kaluar infekcionin dhe një pjesë po në vaksinohen, këtu në Britaninë e Madhe kjo është 7% me një dozë dhe 56% me dy doza, ndërkohë që Londra është 65% me një dozë dhe 29% me dy doza, pra ka një diskonkordant mes Londrës dhe kusturit të Britanisë Madhe, dhe kjo është për të marrë në konsiderat, por në Shqipëri me rreth 500.000 vaksinime që janë bërë, kombinuar me atë që shumë ekspert atje edhe tjerë e quajnë si kapje e imunitetit kolektiv, të cilin unë deri diku e dyshoj në shifrat që përmendem, me siguri që ka, pa diskutim që një 50% duhet të jetë, besoj që është e rëndësishme që të kujdesimi shumë për këto xhepa popullate, për këto grupe të moshave të reja të cilat nuk e kanë marrë vaksinën, ato deri diku janë të mbrojtura në mënyrë natyrore, por janë dhe në risk, sepse biologjia e tyre sjelljes është e tillë që ato socializohen, bëjnë parti më tepër, qëndrojnë kokë më kokë, e tjera, maskat nuk përdoren fare, dhe duhet ju themi një gjë për shumë, që Center for Disease Control e Atlantës, CDC-a e famshme, jo më largë për para disa ditësh, duke marrë parasysh kurvën në rritje të rasteve atje dhe të shtimeve në spital atje, del përsëri me teorinë që duhet maska në mënyrë
të patjetërsueshme në ambientet e mbyllura. Pra, këto janë ca gjëra që po ndiqen nga afër kudo, sepse pyetja juaj me të drejtë shtrohet, nuk bëhet aq fjalë për periudhën verore, sa për periudhën vjeshtor-dimër, ku kombinimi i variantit Delta në për këto xhepa të pavaksinuar ose popullat risk, 65 e lartë, njerëz me probleme bashkëqyruese etj. Të krijoj probleme. Mos harrojmë një gjë që vaksinuar ose jo, kontaktuar virusin ose jo, Delta ka treguar që është e aftë të godas, të krijoj probleme dhe për persona dhe për grupe të cilat nuk marrin asnjë mas dhe kujtojnë që gjithçka është në rregull dhe Delta dhe variantet e tjera janë në ikje, mund të krijoj probleme në sensin e përhapjes. Këtu që flasim, rrëja e transmetueshmërisë është mes 1.2 dhe 1.4. Çka na tregon që të vaksinuar ose jo, në rast se lejojmë përhapjen, do lejojmë edhe krijimin e problemeve, të cilat janë duke u vëzhguar. Prandaj u diskutua dhe boosteri doza e tretë, siç e përmendët ju në pyetjen e parë. E qartë. Nuk e di a e përmblodha. Po, patjetër, është shumë e qartë. Në fakt, një gjë e cila në vetvete përbën edhe kjo një mospërputhje mes realitetit dhe masave që po merren në Angli është fakti se pavarësisht se kemi një rritje të rasteve, po hiqet karantina e detyrueshme në Angli. Po çfarë pasojë do të sjellë diçka e tillë? Tani disa pasoja, me të drejtë ju ngrini pyetjen. Disa pasoja u pan që mbas 19 korikut, mbas hapit të katërt, që nuk ishte hapja e plot e gjithçkaje, po ishte një hap shumë progresist përpara, e kombinuar kjo me eventet futbollistike në Wembley dhe grumbullimet masive jashtë stadiumit e të tjerë, solli një rritje rastesh, e cila për momentin ka një si biçim platoje, një si ulje të lehtë, por nuk do harruar që gjithçka që ndodh rreth datave përkatëse, pra mbas 19 korikut dhe kësaj javës ku përfunduan këto evente sportive, kërkon 2-3 javë për të parë efektet në popullat, në përhapje, në shtrime dhe në gjithçka. Testet vazhdojnë të kryhen si ato të shpejta dhe PCR dhe fakti që u hoq, domethënë sensi i karantinimit nga ata që vinin nga Shtetet Bashkuara, nga vendet europiane, por dhe nga Franca që në fillim u tha që do qëndroj karantinimin në fuqi, por më pas po shikohet që do të hiqet, gjithsesi nuk janë të vetmet masa, sepse faktikisht PCR-i, pra testi i provës, vazhdon të kërkohet. Vazhdon të kërkohet para udhëtimit, do kërkohet në vendet pritse, në të njëjtën kohë do kërkohet në ditën e dytë ose rreth asaj date për personat që vinë nga vendet qoftë jeshile, qoftë ambër. E qartë. Edhe për personat që kanë bërë dy doza vaksine. Pra, kujdesi dhe masat vazhdojnë. Të shikojmë se si do vazhdoj kjo në gusht për te 16 gushtit ose në fillim të shtatorit, ku shkollat të kthehen përsëri mbrapsht. E qartë. Pra, sepse kemi një situatë shumë të lëvizshme, shumë fleksibël, e cila nga një anë na drejton vëmendjen të targetojmë grupet që na interesojnë, nga ana tjetër hapja e lëvizjes si brenda, si jashtë, hyrjet daljet, sepse mos harrojmë, Delta kështu hyri, vinte vërtet që në tetor në Indi, dhe ishte variant dominant. Erdhi këtu, u lejua një hyrje e madhe e rreth 20.000 personave në një hark kohor të shkurtër, para syve të caktuara, me kujdes, por dhe pa kujdes, e cila filloi të krijonte përhapjen e këtij varianti të ri, i cili tashmë është dominant këtu dhe sekuencimet kanë ndaluar në një farë mënyrë se është mbi 95%, dihet që është Delta me simptomatologji, por dhe pa simptomatologji, e dim kush është, ndërkohë që variantet e tjera janë nën trystin e këtij varianti, i cili po përhapet kudo. Zë Shapo, ju falenderoj shumë për këtë bisedë, për kontuaj dhe për informacionin gjithë përfshirës që patët mundësi të përsillet. Faleminderit. Faleminderit për ftesën dhe ju uroj gjithë mirë. Faleminderit.